Përshëndetje të gjithë ato që duan ta shpenzojnë drekën duke ngrënë, besoj, po edhe duke parë Fande. Kështu që mirë se erdhët në puntatën e fundit të Takun këtë javë në formatin e përditshëm, argëtues, entertainment, showbiz, po edhe muzikon dhe të tjera, i quajtur Fande. Kështu që më intro serioze se kaq nuk besoj se kisha bërë ndonjëherë. Është e premte, kam përshtypjen në varësi të përgjigjeve që ju dhat ditën e shkuar, ishte wow, parakalime kur jam dhe ulur s'kisha parë, kështu që kjo është gjitha përflacionin që e mbylli javën si bote e mbylli. Tani se çfarë po thoja ti e ke gjithmonë zakon që të më shpërqendrosh mendimet edhe të më bësh lëmsh. Po flisja për ditën tuaj të preferuar, duke qenë se jo më larg se dje, teksa ju pyesim kush është dita e preferuar e javës, ju zgjodhet masivisht të premten sepse prisni të pushimet, fundjavën që është pushim, kështu që shfrytëzojeni në maksimum edhe është e premte juaj e preferuar, që niseni me energji të mirë, me pozitivitet edhe shpenzojeni me njerëzit që doni, se kjo është realisht shumë po shumë e rëndësishme se hallet mund të presin, dashuria jo. Sot do të sillin chartin muzikor të javës. Është një fakt më së i njohur për ju, sidomos për ato që na ndjekin çdo ditë dhe na komentojnë dhe janë pjesë e jona në gjithë rrjetet tona sociale, duke na ndjekur duke u bërë miqme në Facebook, në Instagram, në Twitter, në kanalin tonë YouTube dhe në website-in intv.al. Ftesën mbetet e hapur në çdo moment, ju mund bëheni sërish pjesë e jona në rast se nuk keni bërë akoma, që ky nuk është një lajm i mirë, në rast se gjithmonë është i vërtet. Kështu që teksa na ndiqni në rrjetet sociale, keni ftesën njëkohësisht edhe të drejtën të votoni për këngën tuaj të preferuar shqiptare. Është riformatuar lista, kështu që një vizitë e thjeshtë në intv.al/top 10 do t'ju bëjë së pari të lexoni të gjitha këngët e rënditura shqip për dhimbjet e fundit, po edhe më herët muzikore shqiptare, edhe të votoni me një doppio klik këngën tuaj të preferuar, duke na ndihmuar që të cilën chart muzikor gjithmonë më pranë kërkesave dhe preferencave tuaja. Sot në fakt pak më vonë do të nisim duke transmetuar nga vendi 10 tek vendi i parë 10 këngët më të dëgjuara, më të votuara të pëlqyera kësaj jave. Sikundër ky chart muzikor i veshur dhe i sjellë një format radiofonik, vjen edhe të dielën në orën 10 mëngjesit në frekuencat 105.7. Kështu që në rast se jeni njerëz që zgjojeni herë dhe ora 10 ju gjen kështu në top form, duhet patjetër të dëgjoni mua në radio me 10 këngë të mira shqiptare kështu, duke ndarë dhe informacione sa i takon jetës apo çështjeve roz të artistëve në fjalë, protagonistëve të 10 këngëve që ne do të luajmë në In Radio të dielën në orën 10 mëngjesit. Kështu që kjo është ajo që është praktikisht detyrë shtëpi dhe më duhet ta them se s'bën. Nuk do të lëm pa përmendur ditëlindjet dhe sot në Facebook dhe në Instagram po flisnim për filmin tuaj të preferuar. Kërkonim gjithashtu bashkëngjitur dhe një arsye apo motiv pse e preferoni kaq shumë këtë film. Për të na dhënë ca ide se i kemi mbaruar të filmat me pirateri, kemi parë të gjitha, pavarësisht se nuk duhet ta themi këto kështu me kamera, po nejse. Për të na dhënë një ide se çfarë filma shohim, se edhe në kinema unë i kam parë të gjitha filmat, nuk më ka mbetur një new entry dhe me si pres të njëjtën që të dalin filmat e rinj kështu. Do të kemi edhe një Hot of the Day nga Jack Jones. Fakti jemi mësuar të shohim gjithmonë me këngë ritmike, nuk na kanë zgënjur dhe kësaj herë do të kemi muzikë në çdo segment të Fande. Shohim këngën e parë dhe filluam. Gëzuar ditëlindjen, sigurisht gjithë ato që janë protagonistë të kësaj ditës së sotme, është dita më e rëndësishme për gjithë ju, pa çka se në kalimin e kohës ne preferojmë ta na shkalojmë kështu se themi, o Zot, kjo tregon që unë nuk plaka. Është gjithmonë mendoj që sekreti qëndron në mënyrën se si ti dëshiron të shohësh gjërat. Përpara se mendosh që po plakesh, mendoj që të kesh shënuar një tjetër sukses, një tjetër vit jete, që shpresoj shumë gjithë secili ta shënojë edhe ta mbush edhe duke realizuar gjërat e tyre, edhe të jetë heroina e vetës apo heroi i vetës duke përmbushur qëllimet. Kto e kam parë një film, nuk është se e thash vetë kështu nga mendja ime, po mendoj që është nga këto që duhet nënvizuar dhe shënuar. Kështu që shkurt dhe shqip, gëzuar të gjithë ato që sot do bëjnë namin e do bëjnë edhe tap me rastin e ditëlindjes, po jo vetëm kaq, kjo nuk është festa primare dhe larg qoftë edhe e vetmja për gjithë ju. Përkundrazi, unë mendoj që pak rëndësi ka motivi sepse ti feston, rëndësi ka që ta pritosh festën edhe ti jesh në festë gjithë ditës. Në rast se dikush ka një përvjetor dashurie, ka një përvjetor të punësit së parë, të
përqafimit të parë, apo prindrit tuaj mund të kenë për vjetorin e njohjes apo të martesës akoma më mirë, gëzuar dhe gëzofshi ditë plot shëndet edhe plot dashuri. Për mua këto të dyja janë primaret, pastaj të tjerat vinë kështu si katalizator. Do të përshëndesim një personazh shumë të famshëm. Edhe pse kjo nuk ja ka iden fare që ne ekzistojmë, po çon si ka kjo ne jemi njerëz të mirë. E përshëndet gjithë bota. Ditëlindja e Ellen DeGeneres po zgjat një javë, jo vetëm një ditë. Vetëm sot ajo mbush 60 vjeç, edhe është 60 vjetori i kësaj tundi, dhe pse e nisi javën duke treguar që hey, unë bëj 60 vjeç dhe një zot e di, a e besoj unë vet 60 vjetorin tim, po njërit kanë reaguar dhe fansat duke menduar dhe duke treguar që kishin menduar gjithkohës se Ellen ishte thjesht 40 vjeç dhe jo plus 20 vite të tjera. Ka qenë edhe Justin Timberlake i cili ka bërë një surprizë live në show-n e saj me një lidhje direkte kështu shumë bukur. Ne donim ta bënim një lidhje direkte, po e kishte pushim Ellen. Kështu që gëzuar për një ndër personazhet më me influencë në botën e medias, me një TV show shumë suksesshëm prej 2003-shit dhe me një sër dhëma të tjera po kaq suksesshme, por në thelb janë gjithmonë pozitive dhe kam përshtypjen për këtë i ka fituar zemrën gjithë popullit në mbar botën sigurisht. Nuk mund të lë pa përmendur faktin që sot është dita ndërkombëtare, ashtu si e quajnë Have Fun at Work Day, ndërkohë ne mund ta quajmë argëtim se të bësh qef më saktë në ditën apo në vendin tënd të punës. Kështu që sot ju lejohet dhe nuk do t'i thot gjë shefin rast se e kaloni pak me gallata që mund krijoni në vendin tuaj të punës. Do të shkojmë tani tek Anita dhe J Balvin me Downtown. Kënga të cilën do ta sjellim sot për ta bërë pse jo pjesë të playlistave tuaja personale që ne ndryshe e quajmë dhe japim një çmim që sigurisht është një stimul ky fundit psikologjik, çmimi Hot of the Day që ne japim çdo ditë për këngën më të re, që është lançuar dhe është bërë pjesë e konkurrencës së famshme midis produksioneve që prodhohen çdo ditë, të cili më interesant dhe tjetër është në fakt është një luftë ku fiton ai produksion që është më ndryshe, më unik në thelb mund jetë qesharak, por ndryshe nga rryma edhe kjo e bën që të marrë një vëmendje dhe një popularitet të madh për të cilin ato synojnë edhe këto praktikisht duan në momentin që lançojnë një produksion muzikor. Do të flasim për një dyshe kam iden ditën e sotme për Jack Jones dhe Ina Wroldsen. Është mbiemri, mund të jetë më i komplikuar se kaq, po ju dini që unë preferoj të thjeshtësoj edhe të thjeshtoj mbiemrat. Kënga është mjaft ritmike. Në fakt Jack Jones vjen gjithmonë me produksione të tilla ritmike për të kërcyer gjithandej. Titulli i këngës është Breathe, është një këngë që jo vetëm të bën të kërcesh, ka shumë gjallëri, ka shumë ritëm, edhe vetë vendet dhe lokacionet që janë përzgjedhur për klipin i rrin mjaft mirë muzikës edhe tematikës që ato kanë përzgjedhur. Ju do t'ju vi pak si familjare si produksion, për vetë faktin se është dëgjuar dhe është testuar më herët edhe si version audio. Tani më vjen bashkëngjitur edhe një klip i mirëfillt, çka na bën ne ta quajmë Hot of the Day. E shohim. Do të prezantojmë tani një cover song, është nga këto produksione që i sjellim pothuajse çdo ditë në një version shumë ndryshe dhe janë më të pakta rastet kur sjellim mashup ose bashkime të dy produksioneve apo edhe më shumë, por që gjithmonë në dukje janë interesante dhe kanë përshtypjen edhe audienca i shijon. Alex është emri i të talentuar të zgjedhur ditën e sotme, i cili ka një popularitet me të vërtetë shumë të madh. Për shembull, ai është vetëm 21 vjeç, ka plot 5.5 milion ndjekës në YouTube dhe më shumë se 2.5 milion ndjekës në Instagram. Si rrjedhoj, versionet e tij të këngëve të famshme shumë pëlqehen edhe shumë preferohen, për këtë arsye ka kaq shumë ndjekës, është ndëruar një ndër personazhet më popullor gjithmonë kur flasim për target grupin e YouTube-it edhe të këtyre që krijojnë cover songs çdo ditë. Një ndër arsyet që e ka bërë kaq unik, interesante dhe të preferuar është që sjell më shumë se një këngë dhe bën një mashup dhe i mikson në një mënyrë shumë të këndshme me njëra tjetrën. Në ditën e sotme ka bashkuar dy këngë shumë preferuar për gjithë ju dhe të famshme. Këngën Friends të Justin Bieber dhe Unforgettable të French Montana. Se si mund gjejnë këto dyja bashku nuk ja kam iden, po mund ta shohim. Okej, do të bëjmë një shëtitje në Facebook edhe në Instagram, ku sot po flisnim për filmin tuaj të preferuar dhe sigurisht bashkëngjitur edhe një arsye sepse preferoni kaq shumë të filmin që të
freskojmë videotekat në së cilit dhe për t'ju dhënë ide se çfarë filmash duhet shihni, se sidomos tani që është ftohtë, është me vërtet mrekulli të shohësh një film, të rish në ngrohtë, ta teprosh me popcornat, me patatinat dhe kështu gjëra edhe me klipën e shumë që mund të marrësh. Kështu që nisim lexojmë disa prej sigurisht preferuareve të mi që janë të gjitha ato që gjejnë hapësirë, dëshirë dhe vullnet për të na shkruar edhe për të na komentuar në çdo pyetje, në dukje sado që sharake që ne bëjmë si në Facebook, ashtu edhe në Instagram. E nisim me Selim Visport me Dolli. Jumanji 2 thot, nuk e dija ishte dyshi ky që doli në kinema, por ti me sinqert nuk më pëlqeu fare, më duket edhe shumë po shumë i gjatë si film. Gladiator thot Julinda, The Notebook thot Julie. Është një farë moshe ku të gjithë dashurohemi pas The Notebook dhe pastaj themi sa të vegjël ishim. Floriani thot ka shumë në fakt, por do të veçoja Piratet e Karajibëve të gjitha serijet. Me Before You thjesht fantastik thot Joana, sigurisht po përveç se duhet marrësh popcorn për ta parë, duhet marrësh shumë facoleta se do qashë që filmit. Kylie Jenner, që nga që rri në shtëpi tani s'është ta zavë nuk del, na komenton ne. Thot Deli Bal, filmi më prekës dhe më emocionues. Unë nuk e di, doja hedh një syp se jo. We Are Everything, thot Bad Girl Nigi, është një film i mrekullueshëm. Ndërsa Marsi thot Raja, film indian, se ka historinë më të bukur, të ndryshe nga filmat e tjerë që kam parë, do e shikoja edhe shumë herë të tjera. Pastaj Cindy thot The Conjuring, o zot, kur përmendni këto filmat horror, domethënë, nuk di se ç'them. Pensilardi thot Piratet e Karajibëve sepse Johnny Depp është një aktor fantastik, të shkruajtur të qeshur, gjithashtu jam një adhurues i filmave fiction. Jumanji 2017 thot Glenti është gallat dhe fantastik. Për momentin Deli Bal, që të preferon nga këto? Anisa thot Pablo Escobar është super njësht, thjesht më inspiron bëma zgjuarësia dhe trimëria e tij, me zjepres çdo fundjavë. Ardiola thot zoti i unazave, të cilin e kam parë, do t'ju doja të dija mendimin kur do të jepni pjesët e këtij filmi, se është film shumë i bukur. Okej, Irda thot Fast and Furious sepse është super në të gjitha nga 1 tek 8. Baby Driver thot Anjeza. Jumanji thot Edisoni. Ua, pse vetëm unë jam ajo që nuk kam pas qef Jumanji. Prilli thyer thot Keidi. A Walk to Remember thot Rovena, e mbaj mend çdo pjesë të tij, edhe kjo është për qarë, nuk i kam qef filma që bëjmë për qarë me thënë drejtën. Tony Montana sepse ka shumë, domethënë thot Johnny. Baywatch thot Jonieri, super film, më bën për të qeshur, ja vlen ta shohësh. Twilight thot Artemisa. Angelina thot Smartphone film është super. Jumanji thot edhe Atnan, Rënja e Jupiterit sepse flet për një dashuri të pamundur thot Neida, Titaniku thot Arbenita, Gladiatori thot Skerdi, Walk to Remember thjesht i mrekullueshëm, një dashuri që ishte e dënuar me vdekje dhe që vazhdoi përtej saj thot Sonila, dhe Sonilës i kam bërë një like, për t'ja bëj një like. Oh, nuk di se ku bëhet like. Ah, okay, e gjeta. The Dark Knight është filmi i fundit nga Heath Ledger dhe interpretimi i tij është legjendar dhe i paarritshëm thot Ewani. Dirty Dancing thot Drilona dhe Antimafia thot Delia. Edhe unë i kam qef të filmat me mafje, kështu dhe pse nuk duke me t'fil. Do të shkëndë një tjetër këngë. Do të nisim kështu me Like Ship Top 10 ose ndryshe me chartin muzikor të javës që ne e quajmë Like Ship Top 10. Duke kalkuluar për mbledhur të gjitha votat tuaja të depozituara në intv.al/top 10, ne ndërtojmë listën me 10 këngët më të dëgjuar dhe më të votuar nga gjithë ju. E nisim kështu me vendin e 10, përpara kësaj ne do ta ridëgjojmë chartin muzikor të javës Like Ship Top 10 edhe në radio të dielën orën 10 mëngjesit, kështu që pa humbur kohë le të nisim transmetimin nga vendi 10. Kemi punë derisa të shkojmë tek vendi i parë, për të parë dhe kush është kënga më e preferuar nga gjithë ju dhe më e luajtur e kësaj jave. Unë e kam një ide për pos fakti që e kam parë. Tani, në vendin e 10 është Chelsea, famshëm i zemrës që na bëri namin me këtë Chelsea në zemrës dhe na hapi punë me ato bluzë dhe e stamposura me atë Chelsea në zemrës që bëri Gjensil atë klipi. Në fakt, është një këngë me cilën jemi njohur që në gusht kur bëhet dasma e famshme dhe dasma më me zhurmë dhe më e gjatë në histori. Ajo e Besi dhe Gjensilës që ndodhi për një natë, u bën 3 dasma në total dhe u komentua për një vit rresht. Edhe kur doli kënga tani më prapë gjetëm një hapësirë për t'u rikthyer tek dasma e çiftit në fjalë. Ato janë shumë preferuar për publikun, për i vitesh në një marrëdhënie dashurie dhe tani më
ku kurorëzua dhe në martesë, thashë themet më principale janë ato për ardhjen në jetë të një fëmije, çka deri tani nuk kanë rezultuar të vërteta dhe janë përgënjeshtruar në mënyrë kategorike si nga Besi, ashtu edhe nga Gjensila. Çelësi e zemrës ka qenë një dedikim dhe një surprizë për Besin, është kënduar për herë të parë përgjatë ceremonisë, edhe përgjatë dasmës, edhe në një kohë ku edhe Besi bëri po të njëjtën surprizë, ja ktheu me po të njëjtën monedhë Gjensila teksa i dedikoi Çelësin e zemrës. U detyrua të kishte çdo version të mundshëm nga YouTube, sepse donte ta ruante ekskluzivitetin në një kohë kur ti krijonte edhe një klip. Klipi është një film me metrazh të shkurtër dhe një film dashurie absolutisht, ku nuk mund të ishte askush tjetër protagonist më mirë se sa çifti në fjalë Besi dhe Gjensila. Prej 2 javësh ndron në po të njëjtin pozicion në vendin e 10 Çelësi e zemrës nga Gjensila. Okej, do flasim pak për dhurata, për një version ndryshe, në versionin më të rëndësishëm që dhurata mund të posedojë, që nuk është ajo e etiketës së çmimit që do zoni jemi kurioz, por dhuratave që ti ja servir vetes, edhe në një farë mënyrë jeta ti jep dhe ti ke mundësinë ti mbash të çmuar të shenjta po aq sa ato janë. Për shembull, janë prindrit, janë fëmijët, janë gjyshet që janë tjetër dhuratë të mrekullueshme për mendimin tim, janë njerëzit e zemrës, gjysma, shpirti binjak, partneri, dashuri, ku dëgjon se në çfarë versioni apo si zgjidhni ju ta quani, duke mos kaluar tek këto epitetet bebushi, leporushi etj etj, se nuk janë edhe kaq shumë preferuar paktën për mua. Po flas për një ndër çiftet absolutisht më të preferuar dhe më të dashur për të gjithë popullin shqiptar. Është Alba Skënderaj edhe Miriam Cani. Edhe këto prej vitesh janë një raport dashurie, prej vitesh janë edhe bashkëpunëtor shumë të mirë të njëri tjetrit. Albani kuron çdo produksion të Miriamit me tekste, me muzikë, me dukjen e saj në klipe të tjerë. Ndërkohë, në rast se Miriam nuk bën këtë, bën një punë akoma më rëndësishme se shërben si muzë, inspirimi për çdo produksion që Alban Skënderaj ka sjellë deri tani, të cilat kanë rezultuar secili më i suksesshëm se tjetri. Numërojnë gati 3 bashkëpunime me njëri tjetrin në rast se nuk gaboj, edhe i fundit fare është dhurata, një këngë që erdhi në festat e nëntorit më shumë për vetë faktin se u publikua në kohën kur lindje dhe dhurata e tyre, ose Ameli, që është edhe vajza e tyre e vogël. Është kënga praktikisht siç kanë treguar më e vështirë që kanë kënduar ndonjëherë, sepse sipas tyre është shumë e vështirë të këndosh për dashurinë më të madhe të jetës që është vajza e tyre e vogël, që si ato personazhet e filmave. Është një këngë e cila her pas here ka qenë pjesë e Like Ship Top 10, her pas here ju e keni larguar nga ky chart muzikor duke e rikthyer sërish. Kështu që përsëri do të dëgjojmë Alba Skënderaj dhe Miriam Cani rikthehen në Like Ship Top 10, kësaj herë në vendin e 9. Do të zbulojmë tani vendin e 8, dhe kësa kemi dëgjuar vendin e 10 dhe të 9 në listën e 10 këngëve më të mira shqiptare. Në vendin e 8 do të vi një vajzë e re, paktën këtë vit ajo është lançuar si artiste në industrinë e muzikës, dhe ç'është e vërteta ka patur me vërtet një fillim shumë të mbar. Po flasim për Dionën. Diona Fona më ka pëlqyer shumë mirë mënyra se si kombinohen dhe sa bukur tingëllon edhe mbi emrin, edhe emri i saj. E kanë krahasuar që në start dhe që në fillim me Elvara Gjaton. Po e ftuar në Fande, ajo ka treguar që nuk e bezdis ky fakt, përkundrazi ajo preferon shumë Elvanën, edhe kjo e bën të dihet akoma edhe më mirë. Produksioni i saj i parë ka qenë Havera, ne kemi luajtur shpesh këtu, unë e kam shumë preferuar. Ajo përveç se shumë simpatike, dalloj edhe për një stil interesant dhe për mënyrën e të kënduarit. Nuk jeton në Shqipëri, jeton jashtë së bashku me familjen e saj, po tani sigurisht vizitat e saj do të jenë më të shpeshta për shkak të angazhimit në muzikë. Rezulton edhe ka regjistron 3 këngë deri tani. Një ndër to është edhe Shaj, cilën do ta sillim në këto momente i turpshëm të ndryshe për herë të parë në Like Ship Top 10, Diona me Shaj në vendin e 8. Një dyshe shumë e preferuar nga të gjithë ju mbetet gjithmonë Capital T dhe MC Kresha. Janë që të dy shumë të rëndësishëm sa i takojnë edhe muzikës hip-hop, edhe kanë bashkëpunuar për të dytën herë në të gjithë kohën ku ato kanë patur një karrierë muzikore dhe vazhdojnë ta kenë, shifër zotit. Numra ka qenë titulli i këngës. Një vëmendje të mirë kanë marrë ato backstage-et cilët i kanë lançuar çuna duke treguar një farë mënyrë peripecit që kanë ndeshur përgjatë xhirimit të këtij produksioni. Nëse flasim për tematikën, ajo nuk ka asgjë ndryshe nga çdo produksion që nga hera për të mos thënë shpeshherë sjellin raperet ku cilësojnë sukseset e tyre dhe i nënvizojnë meritat apo superlativat për veten. Kjo është më se sigurt e bën çdo rapper të fundit. Ky është një produksion i Capital T dhe special guest apo i ftuar special është MC Kresha. Në rast se flasim specifikisht për secilin prej tyre,
Capital T sapo ka lançuar në version audio infinit dhe po përflitet që do të sjellë një tjetër këngë për gjatë kësaj fundjavë. Domethënë, ai djalë nuk di të ndalet dhe po të çdo 3 ditë sjell nga një produksion muzikor, që të paktën nga fanët e tij priten me vërtet shumë mirë. Nga ana tjetër, MC Kresha për momentin është pak i zhdukur, mund ta gjeni edhe ta thoni se ku ndodhet. Nuk dim nëse do të ketë ndonjë produksion, ndonjë bashkëpunim apo me partnerin e tij të përjetshëm profesionalisht Lyric Alson, po mbetet për të parë dhe një gjë është e vërtetë që sapo të ketë një teaser, ajo shndrohet në lajm për produksionet e MC Kreshës, duke qenë se ai është shumë i preferuar, jo vetëm nga media apo nga gazetarët, por dhe njerëzit që e vizitojnë dhe shkojnë në koncerte duke i kënduar të gjitha këngët e tij. Ne do të dëgjojmë tani në vendin e 6 MC Kresha dhe Capital T me Numra. Do të dëgjojmë tani në vendin e 7 Noizin me produksionin e tij më të fundit i quajtur Gjuha e Kampionëve. Në fakt ishte një këngë që ne e testuam duke ju pyetur në gjitha rrjetet tona sociale se ç'mendim keni produksionin e tij të fundit dhe pjesa dërmuese e komenteve ka qenë pozitive. Sigurisht dhe Noizi është nga këto artistët që nuk po pushon, po sill produksione çdo 2 sekonda, nuk heq dorë nga produksionet e shumta dhe të shpeshta. E njëkohësisht ai është shumë i klikuar, shumë i përmendur etj etj, edhe pse një pjesë mirë vëmendje se merr për jetën e tij luksoze dhe të shtrenjtë që bën, që nuk pa e përmendur dhe pa e vënë në dukje edhe në produksionin e tij më të fundit i quajtur Gjuha e Kampionëve. Gjithashtu vlen teksohet që ka patur edhe nga ato që kanë kritikuar për jetën e shtrenjtë që shet në produksionet e tij muzikore, por nuk besoj se e shqetëson shumë Noizin ky fakt. Për herë të parë është produksioni i tij i fundit Gjuha e Kampionëve në Like Top 10 në vendin e 7. Janë 3 çuna që vinë tani në vendin e 5, është Gjiko, Ledri dhe Lumi Bi me Shtrejt. Është një produksion i cili ka pasur një rënje prej një pozicioni nga java e shkuar. Janë 3 rapper që janë jo vetëm miq shumë mirë, por edhe bashkëpunëtor shumë të fortë, por herë të dytë bashkëpunojnë. Kësaj herë këngës i kanë bashkangjitur edhe një klip të shtrenjtë, ashtu siç edhe duket që nga titulli ndër të tjera. Është punuar e gjitha nga studio e vllajt të Gjikos, kështu Gjiko i bën këngët falas, besoj unë. Ai ka qenë personazh që ka ftuar në këtë produksion edhe Ledrin edhe Lumi Bi, çka e ka bërë më interesante dhe më të preferuar. Gjiko shquhet për stilin e tij unik, për mënyrën unike se si repon në produksione gjithashtu. Ledri është shpallur dhe personazh i vitit në 2017 nga Prive. Lumi Bi mbetet nga këto personazhe që i reziston shumë kohë dhe është po ka qenë suksesshëm edhe kur është bashkë me Chaos, po edhe kur është si një artist solo, kështu që nuk kemi çfarë të shtojmë tjetër. Le të dëgjojmë tani në vendin e 5 Shtrenjtë. Në vendin e 4 në listën e 10 këngëve më të mira shqiptare për këtë javë do të vi Dafi apo Dafina Zeqiri apo Dafi, si të doni ju, është njëhet me 2 profile tani më në industrinë e muzikës. Ti e din, është produksioni që Dafina e solli në fund të vitit 2017 edhe ne e konsideruam si një dhuratë publikut shqiptar, ai dha më shumë këtë fundi duke qenë se ishte prezente në koncerte me publik shqiptar që e kanë suportuar që prej fillesave të saj. Është në punësi për një projekt tjetër të radhës tani më, së fundi e pam edhe protagonistën në klipin Famous të French Montanës, ja ktheu qokën edhe ndër të tjera pritet që të ketë një bashkëpunim tjetër gjigant në industrinë e muzikës që sigurisht prezumon dhe kërkon famën ndërkombëtare, sikundër shumë artiste të tjera shqiptare e kërkojnë këtë të fundit. Ajo çfarë na ka bërë përshtypje dhe dua ta ndaj me gjithë ju është fakti se këngën që ne do të dëgjojmë tani në Like Top 10 në vendin e 4 Dafina ka hequr nga YouTube-i. Ne diskutuam pak më herët, nuk e dim pse mund ta ketë fshirë këtë këngë nga kanali i saj zyrtar, nuk kemi akoma një përgjigje konkrete, por sapo ta kemi do t'ua themi. E vetmja gjë që dim është që kjo këngë nuk ekziston më në kanalin zyrtar të Dafinës. Është një këngë e cila ka pasur një rënje prej 3 pozicionesh, sepse jo më larg se javën e shkuar Dafi me Ti e din se ishte në vendin e parë në listën e 10 këngëve më të mira. Tani e sillim në vendin e 4. Jemi tek 3 pozicionet kryesore në listën e 10 këngëve më të mira shqiptare dhe në vendin e 3 do të vi një vajzë që sigurisht është rritur shumë dhe ka ndryshuar shumë, mjafton të bëni edhe një shëtitje në Instagramin e Kidës për të parë se sa shumë ka ndryshuar. Po ajo mbetet shumë stil, shumë simpatike dhe shumë e talentuar mbi të gjitha. Kida së fundmi ka ardhur në produksionin e saj Kthe, një këngë shumë ritmike, me një mesazh gjithashtu shumë pozitiv, ku thotë përpos gjithave duhet të kërcesh, kjo më të vërtetë është gjë e mirë. Për mos folur për klipin dhe dukjen e saj shumë trendy dhe shumë cool, apo lëvizjet dhe koreografia e saj bashkë me dy që e shoqërojnë nga fillimi deri tek fundi i klipit. Ka patur gjithmonë një performancë shumë të mirë në chartin muzikor të javës, ka patur gjithmonë ngjitje dhe gjithmonë ka qenë në listën e 5 këngëve më të mira në Like Top 10. Për këtë javë Kida me Kthe, si për t'ju ftuar edhe ju të gjithëve që të kërceni, ngjitet me 2 pozicione dhe vjen në vendin e 3.
feel it through all of the windows inside this room. Le të zbulojmë tani më vendin e dytë në Like Ship Top 10 dhe jemi shumë pranë edhe pozicionit final që është ai edhe më i famshëm dhe më i preferuari dhe praktikisht edhe më i votuari. Në vendin e dytë do të vi ajo vajza që e shohim pothuajse kurrë nëpër intervista, po non stop nëpër koncerte dhe në produksione muzikore. Është Durata Dora që nuk ndryshon kurrë në versionin dhe në tipologjinë e këngëve apo produksioneve të saj muzikore. Kesh Kesh ose Qesh Qesh është kënga e saj më e fundit, e cila është ngjitur me një pozicion nga java e shkuar. Një gjë është e sigurt, Adele është në portale Durata Dora apo bën marketing apo jo. Ndos që shumicën e rasteve jo, ama ju nuk i kurseni votat, ajo vetë shumë e preferuar. Po të bëni një shëtitje në rrjetet e saj sociale. Është një ndër këngëtaret që është non stop nëpër koncerte dhe kjo flet mirë për këtë të fundit. Kam dëgjuar që është në përgatitje një produksion një tjetër muzikor, nuk kemi një datë fikse dhe kur do të vijë, dhe aq më tepër një titull kënga apo një ngacmi se si mund të jetë si produksion. Kesh Kesh është një tjetër këngë e dhuratës e cila flet për një marrëdhënie dashurie që i thot atij çunit kur të pendohesh, pastaj do jem unë ajo që të them ty qesh qesh etj. Një histori e këndshme, e preferuar nga gjithë ju, e kërcyeshme, kështu që në rast se kërcyhet më herët me Kidën, do kërceni sërish me Durata Dorën, e cila është ngjitur me një pozicion nga java e shkuar dhe ne sot e dëgjojmë në vendin e dytë. Përpara se të zbulojmë edhe vendin e parë ose këngën më të dëgjuar dhe më të votuar të kësaj jave, mos harroni që Like Ship Top 10 do ta sillim sërish të dielën në orën 10 mëngjesit në In Radio në frekuencat 105.7. Ju mund të votoni këngën tuaj të preferuar shqiptare në intv.al/top 10, ndërkohë përpara se të zbulojmë këngën më të suksesshme dhe më të votuar nga gjithë ju të kësaj jave, do të bëjmë pak atë countdown ose parakalimin nga vendi 10 tek vendi i dytë. Për këtë javë, në listën e 10 këngëve më të suksesshme, në vendin e 10 ishte Xhensila me Chelsea Zemrës. Në vendin e 9 ishte Albani dhe Mirjami me Duratën, Diona për herë të parë në Like Ship Top 10 me Shaj ishte në vendin e 8, Capital T dhe MC Kresha ishte pozicionuar të 7-ët me numra, në vendin e jo fakt se u ngatrova. Në vendin e 7 ishte Noizi me Gjua Kampionët dhe në vendin e 6 ishte Capital T dhe MC Kresha me numra. Gjiko, Ledri dhe Lumi, ju luani me këto kamera apo çfarë bëni? Gjiko, Ledri dhe Lumi me Shtrenjt ishin në vendin e 5, Dafina ishte në vendin e 4 me Ti e din, Kida në vendin e 3 edhe Dhurata me Kesh Kesh në vendin e 2. Ngjitet me një pozicion më shumë edhe arrin të jetë përsëri në krye të klasifikimit Butrinti. Kështu që bravo e qoftë. Javën e shkuar ishte në vendin e 2, këtë javë ai është në vendin e parë, kënga më e preferuar e kësaj jave. Në fakt, po të bëni një shëtitje të thjeshtë nëpër komente, teksa ne presim për këngën tuaj të preferuar, masivisht përgjigjen e për Butrintin. Ai po jeton periudhën e tij më të suksesshme, po përflitet e mase për një raport dashurie të cilën e ka mohuar, po përflitet për një bashkëpunim të ri tani më në menaxhimin e Faton Shoshi dhe për shumë produksione suksesshme që pritet të vinë. Sigurisht ka edhe shumë fansë të cilët ne i përshëndesim. Në vend të parë në Like Ship Top 10 për këtë javë është Butrinti. Unë kam shumë preferuar të këngën, e kam treguar si detaj. Tani do të shkojmë pak tek filmat e preferuar, se me këngët e preferuara kemi mbaruar punën, kemi diskutuar me miliona herë. Tani, kam një shplet? Se si më shef me të vetullën lartë dhe duke sikur po më kërcënon. Po në duhemi kështu që nuk funksionon kjo me disnesh. Tani në Facebook dhe në Instagram po i pyestim kush është filmi juaj preferuar dhe na thoni një arsye se pse preferoni kaq shumë këtë film. Ka më shumë filma se sa arsye, po çrëndsi ka kjo. Do të përzidhem disa nga komentet e bëra në Facebook. Ka shumë komente, kështu që faleminderit shumë që nuk kurseni gigabajtet, baterit, idet dhe vullnetin për të na shkruar gjithkohës në rrjetet tona sociale. Florian Brahja thot Taulanti kërkon një motor. Ti përgjigjem se përse. Më pëlqen sepse sa herë shoh Taulant ballën më kujtohet ky film. Qëndron si justifikim. Elda thot Fast and Furious 5 sepse më pëlqen shpejtësia, makinat sportive dhe aktorët që e luajnë filmin super. Ingjaj dhe Mias. Bravo Elda. Alfons Shahini, Anaconda, filmi i parë i realizuar, është shumë real, ka shumë mister, do ishte super ta shikonim edhe një herë në ekran. Ja do ta mendojmë. Baby Driver thot Visi, Fast and Furious 8 thot Cleo, Asi thot Titaniku është një film me teknologji më pëlqen, Ledi thot Brusco sepse është një film i bukur, Brusco e
keni sonte në mbrëmje. Rëft Franca, filmi më i bukur komedi që është bërë ndonjëherë, thotë Iliri. Baby Driver, thotë edhe Ereneta, është aventurier dhe mbresë lënës. The Good Father, thotë Joni, dhe Maze Runner, thotë Egi Guri. Goxha filma keni thënë, si sa njëri Mr. Bean, e këto më që kemi para ne që me kënaqur shpirti duke qeshur. Do të shkojmë tani tek Rita Ora. Edhe kjo gjithashtu është një këngë tjetër e imja shumë e preferuar. Okej, përfundoj fande edhe për këtë ditë, edhe për këtë javë, takohemi të hënën. Mos harroni të ndiqni Bro Girls, 2 Bro Girls që vinë sot, keni InStyle pak më vonë në 17:30 me të ftuar speciale dhe me ato këshilla që jep Sara dhe janë shumë të lezetshme. Keni Krip dhe Piper që gjithashtu këshilla po një version ndryshe, japin Alfi dhe Indriti teksta dhe gatuaj një tjetër recetë. Edicioni informativ vjen në 18:30 me Ilirin, kolaudimi vjen me Mateo në krye me Vinin dhe Marcelin me situatat aktuale në orën 19:00. Brusko me një episod tjetër janë ngatruar goxha punët me thënë drejtën tek Brusko, do të mund ta ndiqni sonte në orën 20:00, në orën 21 keni një film dhe një serial afër mesnatës. Për gjatë fundjavës mos harroni Ermali ju fton në shtëpinë e tij një kat më lart me 2 të ftuar të tjerë special me lojra me të qeshur dhe me shumë gallata për të mos e humbur. Dhe gjitha filmat e humbur për gjatë javës do të mund të ndiqni për gjatë të shtunës edhe të dielës. Fundjava është më e këndshme kur është in, ma besoni. Ne ndajemi këtu, takojmë të hënën, mirupafshim, duroni dhe shuri.